punët janë duke vazhduar. Pas takimit fundit që kemi pas me 27 shtator në UEFA për prezentimin e projektit si pas kategorisë 4 që kërkohet që të lejohet nga UEFA të zhvillohet një ngjarje sportive në futboll, kemi marrë disa sugjerime shtesë që ekzekutimi punimeve dhe kapaciteti i shikuesve të zvoglohet prej 16.800 ulëse që kanë qenë në 12.000 ulëse, për shkak se kërkohet një siguri tjetër në pjesëmarrjen e shikuesve dhe që të ketë siguri, në fakt, safety and security, që e quajnë ata të objekte sportive, hyrjet në stadion nga qyteti që të hynë brenda në stadion, njëtën kohë një rrethoje që la është paraqit, disa hyrje shtesë që të hapen hyrje të reja në stadionin e qytetit, pra ndaj kemi marrë gjitha këto sugjerime, jemi në kompletimin e projektit final, dhe punët janë duke vazhduar në demolimin dhe në hidroizolimin e tribunave që janë përmirësuar tashmë. Mendojmë që në bazë të planit dinamik që kemi me operatorin ekonomik, korriku i vitit të ashëm të ofrohet apo të finalizohet projektin e tërësi. Ne kemi një kontrat afërsisht 4 milion që është e lidhur tashmë. Punë shtesë që planifikohet, disa mund të mbulohen brenda kontratës që e kemi tashtë lidhur, por disa punë janë që duhet të bëhen shtesë dhe duhet edhe bëgjat shtesë. Janë punë të rrëthojës që duhet të bëhet nga jashtë, sigurimi medjave dhe qasja medjes që të ketë siguri në transmitim. Janë disa hyrit të jashtë me që kërkohen që të mbyllën, që mes të jenë më të hapra. Kanë kërku që edhe nxemja të jetë për shkak se konsiderohet që Kosova ka temperaturat e ftofta gjatë sezonit dimnor dhe bari të jetë i shfrytëzueshëm për lojë edhe në periudhat dhjetore apo janari. Kështu që edhe këtë pjesë të sistemit të ngrojes, kemi paqe me sistemin e ngrojes që qytetit, mund të inkorporojmë në stadion, jemi duke e përgatit projektin që edhe ngroja të hynë në pjesën e investimit.